Djeni te Mitrovica Veriure. Unë e posh edhe atë dita që u taku bashk, nëse s'ka boj, guzeme për man. Nuk e di për çfarë flet. Fule me Milan Radeçiqin nëse s'ka boj. Është nën kryetori listës sërbe. Po, ajo është lista sërbe është e regjistruar në Komisionin Qendror Zgjedhor, është parti politike që i ka pranuar gjitha premisat e Republikës së Kosovës. Po. Ka deputet, 10 deputet i ka në Parlament të Kosovës. Ai është nën kryetori listës sërbe. Unë i them ti je bosi i listës sërbe, po ai është me letra nën kryetori listës sërbe dhe jo vetëm te unë, me gjithë më çudi që ti tha do informacione edhe për emisionin tonë, atë më vjen çudi që ti Daniel ke bu. Çka ka thon për emision tonën? Kur të vjen ai këtu, kur të kesh ndaj mundësi, ti thot ai vetë edhe më mirë nështa, po tha, është një emision shumë patriotik. Tha akon, po tha, njerë e kanë shti do policin, që më tha, po e kanë lidhë policia, tha dy erë, njerë thanë studio njerë kështu. Po, edhe e fletë shqipën shumë rjedhë shumë. Da u të radinjën, tha e thirë shpesh në emision? Po, tha që da u të në ke posë në emision. Edhe për do tjerë, po tha që është emision i shikuar, apo shëndet në Serbi e thrasin. Po, a? Po, kështu që, po mënej edhe në Serbi, këtë emisionin tonë pikësyrë kanë atje, edhe dhe një farot boshi, kështu po, këmi dit. I sholla i shurë dhe Vucicim, si të mos kërë e këna posë me Shqipunje, a? Si të mos me Shqipunje kërë e këna posë. Shfarë koincidence, për zë, ashtë e mundshme, e këtim du të më lajmërua. Fëllë për ugin, kush është? Është... Vishë, po, mirë në mërë, po, e dita që, vishë, a guzën, dhe me interfënë zguzuj, ma? Po, për pytin, që është spinal. Alo? Po flasë shqip, një moment, po flasë shqip se jëmë në emision drejt për drejt në Kojshia Show, të Sadriu. Nduket ta ditë kërë dëgjum të regova. Po me mua që e këtu është. A po vjenë thuj, me hovenjerin. Jo, po i ka patriotikë kjo emisionin. Po që po... Jo mësë me e muse dhe atita më thoa e Saribur. Ja, mirë, që për të këtarë. A ta lo, a mu... Ja, mu, mësë me e mëse të në thënë që po vullë me sërbë. Ja, po, që kjo është malazes, nuk është sërbë. Po, a? Po. Alo? A di shqipa? Po. Përshënditje, po? Se a dita që e thohet për në nje, e ke pos Dautin emision, e ke pos policinë e Kosovës, e do emisioni patriotikin, e thash mësë për dëmë nga kërës në muatë, se nas vim ka veri. Jo, po, po, gjithë shkuaj mërë. Hajde si duj, se edhe ovenjeri, për dhe ambasadurin ovenjeri, a kini atër. A ma mërë planë me to leti. Ha? Ha? Jo, Fatmir jëmë. Po flasëm shqip se jëmë para kamera, atë prish pun ty me... A ki problem që... Dëgjëm. Jo, falë dhe sërbesh lirë. Se ta përkëdhej me titra. Po... E... Qka do më bumë në burë me këtë farë Zed, Nica, asociaciona? Qka një të bua tjenë veri burë? Hajde, leni këto sene... tjetojmë bashkë këti krymë këto... Ha? A? Po dhe të... Jo, ha? Po dhe qëre, mu Amerika më ka shtin listë zezë, po që tash fillë listë e zezë dhe vërtetë. A dhe thëtë kjetu i që edhe albi kurtin kanë me... Po për kanë mërë burë? Për kanë mërë? Ja një një krizë mërë, po që shpiti. Po dhe në e ka rohë sankcionet Amerika. Mërë vete për liberalizim, tu i burë i sholas në hekit. Dë gjëmë. A ta bëj një pytje, po, a bën me të shumë në interfon? Nene, da ti postavim jetë në pitanje, pa da ti pusti mu interfonu, da te slusha... Aja, s'po dënë në interfon. Po. A ka mund, po të shtjere pytje, po ta bëjsh sip. Qështë i kje punët me këto partitë politike shqiptore, apo... Cilat gënë ma shumë të i thujbur? Me krejt, po, kontakte, kom edhe pohët i kom dosje dhe këtë partive politike shqiptuar me këkëm full. Po sinqeresht vete pyjtën e fundit, thuj, shka do të duhë, thuj, se jem në emision live? Jena live, edhe në mështë marëm ku, a bon me më tregu
Qysh ta mërmena, qysh ka me përfundu kjo varë muhabeti kështu? I që veriju të kjo punë. Asociacioni e këmë po? Po, pa formim të asociacionit edhe pa me hije këto njësi speciale policisë, skopër. E flamuri, flamuri, thë, ka me meti juni aty? E flamuri i Republikës son të dashur, Republikës e Kosovës ton, a ka me met në atë pjesë, po me ja ka me met, na kina me mojt aty se na jem trima, po nuk e di, ju, a na bëni na i farë probleme. Që, ha? Po atë, ju e kini flamurin me 6 ylla, e atje kini gjithë flamura të Shqipnisë, po cili shtetë të kë? Jo, shtiti Kosovës, të imveri, thujo, është veshaj me ylla. Jo, që ta që i kina në gjitë në për kësi? Po. Po, në komuna që atje. Se jena të konsumua këtë hapsiren me djale, po të falimderit shumë që më thire, edhe unë u përgjegja se thashë më do të me u përgjegjti. Kjo me siguri do të bëhet lajmë tash në për krejtë botën, kështu që kina folin. Fola vëqicit dhe si ta poshtë. Të presëm marë në Kosovës, dhja ku zonë marë, që kështë puna. Me përcili Amerikë. Në Kosovije? Që, oh, luja. Të fola kjen nga krejt neve, në vjen mirë që kemë su gjurën shtipe shumë mirë. Hajë, si Gjakovë, si jeti. Rënofsh. Falemderit. Hajë. Rënofsh. Përshëndetit shumë. Falemderit edhe... Do më ti, kjo far... ju e po më mërgjudize e lati ta so kem në tërë serios të Samia. Po. Ti i burë edhe, edhe më thonë me ditë me këmë të fullë ti nuk shush me jetë. Po, më qështu, zezë... Thash, a është Albi Kurti dhe a është bajnë malë. Po, më doke që ti jeni faru të boshi, edhe ti... Gjithë me mu zërbë i për të tirë. Zërbë, për më tirë, a për shekur për si lojnë për zërbë i dina që... Pa ndërmjeson listën sërbe me këtë qeveri të una. Këtësia ka këve. Arti i spionajit. Ledzone Alendules, ishtë drejtori cijas. Kush e ledzë këtë liber, kam e mësu shumë. Thash më spëthu javë dhe tërë. Këtë e kështë ledzë. Une, dhe zë, nuk ka ma mirë se me konë ndërmjetësus. Po du me konë shumë inteligent këtë punë. Normalisht. Edhe, se kem të Albin Kurti të full, e... Në murë kë, edhe në meta pa e dhonë në sharem për te. Dhe zhë, një kryeminister i cilin në fushat vetën elektorale ka full kur panol një sa me thonë, një muaj dit ka onë me sërb lokal ku me dalë me bisedue, e që dy vjetë e gjysë asë një komun me shumit sërbë nuk e ka vizitue, qëtu të komunë dhe e qekim, për zotën kjo bënë dyqysh me dyshuën ta, që ata e në qytetarë të në burë. Po, a shkojmë e blok të portë marketingu të dhe të regojmë pak edhe në tabelë, në pjesë.